materialet në makinën e Arjen Doj, dosjet e vjedhura në prokurorinë e Durrësit. I ftuar në një studio televizive, gazetari Artan Hoxha ka shpjeguar se në makinën e prokurorit Ndoj janë gjetur fashikujt e vjedhur muaj më parë në prokurorinë e Durrësit, të cilat kanë lidhje me pronat në gjirin e Lalzit. Ngjarjen ai e lidhi me disa zhvillime të tjera që ndodhën gjatë këtij viti në Durrës. Fillimisht, tha Artan Hoxha, është rrahur avokati Ilia Ilia më 19 korrik. Te kjo ngjarje, pra rrahja e avokatit, është vëllai Rumit. Një muaj para është grabitur prokuroria e Durrësit. Një fashikull i kësaj dosje të vjedhur është gjetur në makinën e prokurorit. Një muaj para kësaj vrasje është grabitur prokuroria dhe posta që shkonte në prokurori. Drejtori i postës është vëllai Rumit, ka thënë gazetari. Drejtuesi i emisionit e ripyeti gazetarin nëse ishte i sigurt për këto deklarata dhe përgjigja ishte. Gjatë kyçyrjes që është bërë aty në makinë, në pranitë e një familjari të tij, janë ndalur fashikuj dosjesh, një nga ato që janë grabitur në prokurori, pjesë të dosjes së Rumit të pronës. Problemi që më shqetëson mua është implikimi i zyrtarëve shtetror, ka thënë ai.